dhe pran banesës ti ndodhet kolegu Osman Stafa për të na dhënë disa informacione, sikurse ju keni ndjekur çdo ditë ndërruar shikues që shumë mbështetës të zotit Berisha janë shfaqur poshtë pistë, madje ky fundit edhe i ka përshëndetur, madje ka mbajtur edhe fjalim për ta. Por Osmane do të na thotë më tepër informacione. Osman, të përshëndes, linja për ty. Nisida, përshëndetje, ditën e sotme në fakt të pritet të mbahet një tjetër tubim i mbështetësve të Zotit Berisha në këtë rrugë, në këtë vënd ku jemi duke qëndruar, si që ka ndodhur dhe në tre ditët në vijim, pra ku mbështetës të ish kryeministrit, ish presidentit të Shqipëris, vinë këtu me qëllimin që ata kanë thënë publikisht për të solidarizuar me Zotin Berisha, por dhe për të kundërshtuar vendimin e gjykatës sa i përket masës që është marrë ndaj tij pasi e konsiderojnë antikushtetuese. Sa i përket ditës së sotme, pas 3 ditëve ku Zoti Berisha ka komunikuar me mbështetësit e tij nëpërmjet dritares dhe një fonie që është vendosur pra me anë të mikrofonit, i është drejtuar atyre me mesazhe, ditën e sotme, pra në këtë paradite janë parë të hyjnë në pallatin ku jeton Zoti Berisha oficerët e policisë gjyqësore e po ashtu edhe një punonjës i policisë së shtetit për të marrë kontakt duke marrë parasysh dhe vendimin që ka marrë gjykata ndaj Zotit Berisha, arrest shtëpie me mbikëqyrje policore, të paktën duket se mbikëqyrja policore do të jetë periodike në shtëpinë e Zotit Berisha pra për të marrë kontakt dhe për të verifikuar që ish kryeministri ndodhet në shtëpinë e tij dhe nuk ka dalë prej aty apo të thyej rregullin dhe vendimin që ka marrë gjykata ndaj tij. Nga ana tjetër, vendimi vazhdon i gjykatës, pra i gjykatës së posaçme për të mos pasur asnjë lloj komunikimi me persona të tjerë. Të paktën këtu mbetet për të parë se do të ketë apo jo zhvillim në qoftë se vetë dy prokurorët e SPAK si shkërkuan aşpërsimin e masës së sigurisë ndaj Zotit Berisha në momentin kur ai nuk u paraqit, pra kur mori masën e parë detyrim paraqitje, do të shohim këtë herë nëse do të cilësojnë këtë lloj komunikimi që po bën Zoti Berisha me mbështetësit e tij duke përdorur pra edhe një mikrofon apo fonin apo dhe rrjetin e tij social Facebook, a do ta cilësojnë ata si një shkelje të vendimit gjykatës dhe do të kërkojnë aşpërsim të mëtejshëm të masës së sigurisë, ku aşpërsim i mëtejshëm i masës së sigurisë ndaj Zotit Berisha do të thotë arrest me burg. Të paktën kjo është vetëm masë që ka mbetur pa ezauruar, të paktën detyrim paraqitje Zoti Berisha nuk e respektoi duke deklaruar se është një vendim antikushtetues dhe se prokurorët e SPAK-ut do duhet që këtë vendim ta kishin sjellë dhe të kishin marrë autorizimin në kuvendin e Shqipërisë, pasi kjo nuk ndodhi dhe Zoti Berisha nuk u paraqit përpara oficerëve të policisë gjyqësore në SPAK, më njëherë SPAK-u, pra dy prokurorët Kraja dhe Milonaj kërkuan në kuvendin e Shqipërisë autorizim për masën, pra shpërsim masën ndaj Zotit Berisha, arrest me burg apo arrest shtëpie dhe gjykata vendosi sipas dhe kërkesës së SPAK-ut bën trupin përpara trupës gjykuese arrest me burg me mbikëqyrje policore dhe mospasje komunikimi me persona të tjerë jashtë personave të cilët jetojnë me të. Të paktën kjo është situatë. Ndërkohë që ditën e sotme në fakt sikundër edhe ditët e tjera që kemi parë Zoti Berisha mban në dritaren e banesës së tij dy flamur, është flamur i Partisë Demokratike dhe flamuri i Shqipërisë. Zoti Berisha në fakt dhe ditën e djeshme teksa ka akuzuar SPAK-un se ose më sa ka amnistuar Edi Ramën dhe Erjon Velia i sa përket aferave korruptive që ata kanë kryer, nga ana tjetër deklaroi se ai do të vazhdoi të drejtoj grupin e rithemelimit, pra grupin që ai prej 2 vitesh e drejton me grupin e deputetëve që e mbështesin atë. Faleminderit shumë Osman për informacione. Faleminderit juve.